Sot është dita ndërkombëtare e tolerancës. Kjo ditë u vendos me deklaratën e Kombeve të Bashkuara më 16 nëntor të vitit 1995 në konferencën e përgjithshme të UNESCO-s. Sipas deklaratës së Organizatës së Kombeve të Bashkuara, tolerancë është pranimi i faktit se qenjet njerëzore janë natyrshëm të ndryshëm për nga pamja, pozita, të folurit, sjelljet dhe vlerat, kanë të drejtë të jetojnë dhe të jenë ashtu siç janë. Për Komisionin për mbrojtje nga diskriminimi, kjo ditë paraqet mundësi që çdo qytetar të deklarohet për shoqëri tolerante pa dhunë, në të cilën respektohen të drejtat e njerëzit. Komisioni bën thirrjen në respektim të dallimeve dhe i nxit qytetarët të japin parashtresa për diskriminimin me qëllim të zvoglimit të tij dhe ngritjes së vetëdijes për respektimin e të drejtave të njerëzit, tolerancës dhe dinjitetit të njerëzit, të cilat garantojnë një jetë të sigurt pa dhunë, urrëtie, mosrespektim dhe nënçmim. Komisioni nënvizon kontribuimin ndaj ndërtimit të shoqërisë në të cilën sundon paqja, toleranca dhe dashuria.